E pabesueshme, pabesueshme, jemi rikthyer në transmetim të drejt për drejt. Jo më kot e kishim atë temë që kishim sot, miq të dashur, dhe kam përshtypjen se duhet vazhdoj ende ajo si pyetje për ju në 699-2-6-4-6. A do të arrestohet ndonjëherë ndonjë politikan në Shqipëri? Let na sqaroj, sipas këndvështrimit dhe informacioneve që ai disponon, deputeti i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, Mr. Lefter Maliqi. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe kënaqësi dhe ju uroj një muaj të mbar gjithë teleshikuesve dhe shqiptarëve. Lidhur me pyetjen tuaj, nuk është ndonjë çudi që ëndra janë bën vaki dhe dalin apo është plan? Po besoj që janë show mediatik, pavarësisht reformës në klapa të drejtësisë, e cila unë kam thënë dhe them përsërisht vazhdon të jetë e kapur që në prokurori e përgjithshme, edhe gjithë ky vetting për mua pavarësisht monitorimit të ndërkombëtarëve, është komisioni shqiptar ai që i bën të gjitha i kopsit letrat. Kështu që mund të ketë, sigurisht që mund të ketë ndonjë arrestim me porositë të Ramës, a me porositë të ndonjë prej këtyre, siç ka ndodhur deri dje, ndonjë ish drejtori i përgjithshëm, ndonjë ish deputet apo dhe deputet, por që t'jeni të sigurt që këto janë show mediatik, thjesht u bë gati 3 vjet kjo reformë, u bë mbi 3 vjet kur ish ambasadori amerikan tha janë shpejtë peshqit e mëdhenj, por t'jeni të sigurt që peshqit e mëdhenj janë të gjithë në parlament, janë të gjithë në qeveri, janë ish ministra. Që do thot nuk prandaj vetëm këtu afrohu se po thua që do të kishim një studium me publikun. Prandaj kjo qeveri me fjalë nuk do të bëj vettingun politik. Se nëse bëhet vettingun politik, vetë vettiu aty është drejtësi. S'ka nevojë për reformë për drejtësi. Ata bëjnë vettingun te policia thjesht me 400 lek, 500 lek, ku një ish polic i fjerit na stres i madh me fjalë. Po. Ka vrarë dhe veten, e dhanë dhe disa media të gjitha me radhë. Reaguan dhe prindrit, por bëj vettingun te gjyqtarët, sigurisht që ka shumë gjyqtarë të korruptuar, por më të korruptuar se politika s'mund të ketë. Unë kam thënë dhe them që për vetting është politika një dhe oligarkat që kanë bërë biznese të mëdha, ku brenda për shembull një biznes në Vlorë, një biznes në Beratë apo në Durrës, Shkodër, Tiranë. Keni pasur emra kur i thonë këto? Po ka shumë emra, janë me qindra të lidhur me politikën. Që janë lavatriçe apo janë thjesht të lidhur? Sigurisht me fjalë janë të dyja. Okay. Me fjalë pastrojnë parat në emër edhe të politikës në mënyrë të fshehtë, që do të thotë që si ka mundësi një X biznesmen para 10 vjetësh ka qenë me një pasuri modeste, modeste 3 milion, 5 milion dhe tani bëhet fjalë për miliona euro, pasuri gigante gjithë me radhë, po të bëhet vettingu dhe pasuritë i kthehen shqiptarëve. Me fjalë ky është realiteti nëse ne duam demokracinë, nëse ne duam zbatimin e ligjit, nëse ne duam drejtsinë. Kto janë show mediatik me fjalë të kësaj politike që e ka kthyer vendin mbi 6 vjet mbrapa në të gjitha drejtimet. Ndërkohë, ky është edhe perceptimi i madh i komentuesve që na kanë shkruar ditën e sotme. Me sa duket, ajo reforma duhet thënë që pati mbështetje absolute edhe nga publiku shqiptar, ka filluar ta humbi pak atë shkëlqimin e asaj fasadës, armaturës vet. Punë reformës është si punë show-ve politik në fushata që bëjnë. Që janë ato premtime të presidentëve. Premtime do bëhet kjo, bujësia do jetë shumë e mirë, do rriten pensionet. Ujë dhe drita 24 orë. Do iknin në Europë shumë shpejt, andaj do rregullohen, do bëjmë marrëveshje, do plotësojnë gjitha pikat dhe kur vjen puna do rriten 300.000 vende pune, do të kundërta kanë ikë mbi 300.000 po ikin shqiptarët, që do thotë që shqiptarët gëzohen ko fushate, nxehet situata, edhe thotë më në fund po vjen shpresa, por shpresa është e venitur në Shqipëri dhe për shkak të kësaj politike konfliktuale dhe kësaj krize politike që po bën prej 30 vjetësh. Përderisa vota në Shqipëri blihet, derisa vota joshet, derisa shitet, derisa manipulohet, derisa sistemi politik është i kalbur në politikë, sidomos mbas 2008-s, ku ju vetë, si drejtues emisioni, gazetar apo dhe shqiptarët që shikojnë, keni parë figura deputetësh, të cilës s'kan asnjë integritet, s'kan asnjë nivel. Në s'kan vot, me fjall, as vot në popull, keni parë dhe këto rezultatet e fundit të 30 qershorit, zgjedhjet muniste ku vetë votuan, vetë numëruan të jashtëligjshme gjithë me radhë, dhe disa parti që kanë dhe deputet aty, s'morën një vot, nuk diskutohet për këshilltarët gjithë me radhë. Që do thotë sistemi, ne po themi deputeti është i popullit. Ne jemi sistem parlamentar. Që të jesh sistem parlamentar do thotë që deputeti është shumë i fuqishëm sepse i harton ligje dhe voton ligje. Dhe votohet në mënyrë drejt për drejt. Dhe që do thotë me fjalë ti s'ke deputete të zgjedhur nga populli. Ti ke deputet të zgjedhur nga kryetari. Vër një budalla në kryet listës Beratit, në Partia Demokratike apo PS-ja, me fjalë fiton ai. Vërë në Tiranë këtë duhet fiton ai, apo si që keni parë listat, apo dhe këta deputetet e famshëm do të shërejnë. Edhe nga fundi listës të nga budolej është. Edhe nga PSE e ke plot, edhe ata që janë aty ke 20-30 deputet që nuk flasin, okay. Bilas dinas lexojnë, edhe kur ja pregatisin tjertë, se unë kam thënë dhe them, kur vetë në parlamentu them, edhe ministra, okay. I kam thënë, kur e lexon letrën,
do thotë që ty ta ka përgatitur dikush, mund ta kesh bërë vetë, po mund ta ka përgatitur një gazetar, mund ta ka përgatitur një profesor, mund ta ka përgatitur një analist. Një këshilltar, s'ka. Ndërkohë, ti çfarë ke për thënë thoje në sy aty, pa lexuar, pa gjatë aty duket niveli një politikani. Trego kush je, pavarësisht nivel mesatar, niveli ulët apo niveli lart. Kjo është e vërteta dhe ne duhet në mënyrë urgjente ndryshimi i sistemit. Shqipëria është në krizë politike, krizë ekonomike. Kjo rilindje e famshme nuk u shërben as socializmit. Është më së vërteti që është lidhur me bandat dhe me krimin, derisa përgjimet e Bildit e nxorën që dhe emërimet kryetar bashkie, drejtorat të përgjithshëm të gjitha me radhë. Duket sikur e kaloi mazhanca krizën e përgjimeve të Bildit, sikur ja doli ta veniste? Ja, po ta jap përgjigjem juve dhe gjithë shqiptarëve. Unë jam i habitur me një fakt që stili, metoda, aroganca dhe ironia e liderit në klapa të partisë Rilindja, pra okay. Kryeministri të Shqipërisë, me fjalë është që këtë i lodhi njerëzit, këtë i lodhi studentët, ishte një kaos shumë e mirë studentëve, kaos shumë e bukur, që mund të rrëzonte qeverinë dhe mund të rregullonte sistemin në tërësi. Edhe i lodhi derisa të njëjtin gjë ka bërë dhe me opozitën. Po, edhe me teatrin, opozitës, edhe me teatrin, gjithë me pra, të gjithë me astilin, me protestat që kanë bërë, pra i lodhë, banorët e zharzës. Pra ky nuk e ka problem se lodhen, stresohen, vuajn artist, aktor, qytetar. Shqiptar. Ky kënaqet me këtë sepse vetvetiu po ti. Nëse është interesi ti, po jo, s'është interesi ti sepse një lider me vizion është ai që i shërben të gjitha stresave, edhe kryetari i bashkisë kur del i shërben të majzë djalë, dhe kryeministri kur fiton i shërben të gjithëve. Por ai e shikon si një luftë klasash, është mentaliteti i vjetër, e shikon opozitën si kundërshtar të hekur dhe vazhdon atë luftën e klasë derisa ai ti sfumoj. Por unë mendoj që në gjithë historinë ndërkombëtare, botërore, gjithë demokracitë e botës me fjalë, mendoj që fundi do të jetë i shpejtë. Pavarësisht se opozita nuk është aty ku duhet, por nuk duhet kur ka sy për çapë. Por opozita do ketë sy sepse unë besoj dhe vlerësoj që jo vetëm që kriza po thellohet, por edhe ndërkombëtarët besoj që në vjesht me rënien e gjetheve besoj që do të bien edhe këto gjethe të krimit të lidhur me rilindjen e gjitha me radhë. Kështu që kjo frikë e kësaj përplasje, e kësaj zgjedhje gjithëpërfshirëse ndodh më shumë te majoranca për shkak të konflikteve të brendshme. Ne gjithë dimë që lufta brenda llojit është më e keqe se sa përballë kundërshtarëve. Sigurisht që ka opozita gabimet e veta, por bashkimi me PD-n, LSI-n, ÇAM-t dhe Drejtën e Njerëzit e çon automatikisht në fitore. Edhe në 2017-ën kur PS-ja mori 74 mandate, po të ishte LSI-ja bashkë me PD-n, ndryshonte edhe formula. Nuk do ishte më 74, pavarësisht se ishin lekë drogës e merat. Por tani kemi një tjetër arsye të vërtetë e para. Kemi socialistë të zhgënjur për shkak të mbi 6 vjet qeverisjes. Kemi ish ministra të Partisë Socialiste të vjetër që rrinë në rresht aty si Bushati, Xhafa, Mimi Kodhelje, etj. Dhe Tahir ka influencën e vetë ende. Po, rrinë aty, po themi ata që janë në parlament. Po them që rrinë aty në parlament, por në të vërtetë presim me padurim kur do ja zgjedhë të rrëzojnë Ramën. Fuqia e Semir. Po presim thërin yl Cezarit. Semir Tahirit sigurisht me fjalë e kam thënë që ka një fuqi në Tiranë, dhe është një luftë brendshme me Zotin Veliej. Pra, ja, këto janë klanet midis tyre që do thotë janë sfumime. Largimi i Zotit Dako, i Zotit Qazimi, arrestimi Ndokës në Laç, arrestimi Benchukos që për mua ka qenë një ndër drejtorët e suksesshëm drejtorin e përgjithshëm të burgjeve, por politika e vet e arrestoi brenda klaneve që kishte. Jam i bindur që do të jetë i pafajshëm, që do thotë të gjitha këto pakënaqësit me fjalë janë një monedh për rrëzimin e Partisë Socialiste dhe zgjedhjet e 30 qershorit që për mua janë të jashtëligjshme. Nëse ky njeh ligj, ky që është kalor si rilindjes, Rama, një fligj. Ky shumë bukur i bëri zgjedhjet me kokën e vet, i bëri. Atëherë të presin gjykatën kushtetuese, se mbi vendimin e gjykatës nuk del asnjë. Prit gjykatën kushtetuese. Nëse gjykata do të japin të drejtë zgjedhjet 30 qershorit, atëherë ministritin vazhdoni detyrën. Po kur përderisa kjo ka vajtë një gjykatë kushtetuese, siç vati edhe teatri një gjykatë kushtetuese, ti skep se vepron. Nëse gjykata nesër do thojë që është e palishëm, kush e mban përgjegjësinë? Ne po i shikojmë gjithë 100 milionë euro dhe mbyllje televizionit Agon, kush ishte 130 milion euro apo më shumë që ka për t'ia kthyer ato taksat e shqiptarëve. Të gjitha këto apo dhe këto shembet që ka bërë me tretore lehtë që kanë marrë gjithë ato. Të gjitha. Edhe vet Basha ja ka ndier lezetin kësaj pune me atë pallatin në Vlorë. Kështu që mendoj që edhe Basha ti ndjej një lezetin këmbgulis, duhet të jetë më për mua më me këmb tok. Do të jetë më pranë demokratëve, mos i zhgënjej me si të republike fash me të marrëveshja 2017-s, por Republika e Re ishte, por, si ishte? Republika e Re, por problemi është që të jetë pranë njerëzve me fjalë që ta çojë misionin deri në fund, sepse edhe kështu
nuk jo, duke sigur si ka qëndruar kauzave që vetë ka iniciuar deri në fund, apo i por, ka ndenjë lojës? Sigurisht që ka dhe gabime, unë e kam thënë dhe më përpara, por fati bashës po i troket e dera për shkak të bashkimit opozitar, për shkak të reagimit që unë e me bindu që do t'japin ndërkombëtarët, për shkak të reagimit që do t'japin dhe ose Beodiri, i cili raportin para prak e dha pothuajse, duke thënë që nuk ka ndodhur ndonjëherë që ne të monitorojmë zgjedhjet me një parti. Bile dhe partinë e re të regjistruar që morën 20-30 këshilltarë e quajti të palishme, pra edhe mënyrën e votimit me fjalë e quajti të palishme. Kështu që unë gjej rastin që të vlerësoj integritetin edhe kohëve të fundit, por edhe vendimin e presidentit që shmangu një konflikt civil. Unë kam qenë ndër deputetët e parë që kanë thënë do të kishte konflikt civil, nëse dy ditë para ai nuk do të shtynte datën e zgjedhjeve për 3 muaj. Ajo e shminoi situatën. Unë jesha i sigurt do të kishte shumë konflikte në veri dhe në jug të Shqipërisë. Për këtë ka një merit, historia nëse do flasin, kështu që besoj dhe shpresoj që të hulen palët dhe në 3 mesatar të kalojë vendin zgjedhje. Por unë jam i bindur, bile jam debat edhe me deputetët e opozitës së re, jam i vetmi që them që jam gati ta lë mandatin e deputetit. Kaloj vendin e zgjedhje, dal apo s'dal deputet pak nësi ka, nësi ka të ndryshoj sistemi, nësi ka të vërën ata që e meritojnë. Dhe unë kam bindje totale që zgjedhjet e parakoshme do t'jem para muajt prill, sepse për ndryshe u të prua Shqipëria, për ndryshe monedhën, po themi ne, që presin shqiptarët të katërt në 17-18 tetor për hapjen e negociatave mund të dështoj, thirrja e presidentit dhe dia dhe pardia ka qenë kuptim plote, që do t'jetë vonë nesër, është muaj gusht. Edhe opozita është në betejë, muaj gusht është vendimtar, nuk është muaj shtator për të bërë një marrëveshje për të futur në zgjedhje në 3 tetor. Fitoi Rama, nëse ra un i kam bërë thirrje dhe Zojit Basha. Futu në zgjedhje me Ramën kryeministër, sepse do ta mundosh. Në 3 tetor. Nuk e sigurin shtuar zërat që e kërkojnë këtë Bashës. Nëse në 13 tetor, sepse zgjedhja 30 qershorit tregon më së miri. Administrata edhe në Tiranë. Në Tiranë është për të qeshur. U hap opinioni sikur kryetari i bashkisë Tiranës nuk do ketë konkurent, është i fituar, s'kan çaj bën e gjithë me radhë dhe kur vjen puna mori 100 sa mi vota. Dhe po ta bësh një llogari matematikore, me fjalë vetëm bashkia e Tiranës ka rreth 10.000-11.000 veta administrat. Po na 4 veta 44.000. Mbi 12.000 është administrata që na kryeministria, gjykata qendrore, KLSH-ja, burgjet, gjithë ato që janë aty. Pra që do thotë rreth 67.000 janë administrata dhe bashkia 40 sa mijë, këta ishin votues. Ndërkohë që 11.000 dolën pavleshme, që do thot biznesi vogël, biznesi madh, qytetarët e ndeshëm, socialistë zgënjur, këta të tajirit i themi ne që janë me shumicë, lufta e brendshme, e nxjerrin në minorancë dhe bashkinë e Tiranës. Pra un kam një bindje që zoti Basha bashkë me opozitën e bashkuar të futet në zgjedhje dhe nëse fiton qoftë në një bashki që unë e bindur fiton mbi 3-4 bashki më shumë se e majta, atëherë e drejta morale është që të gjithë të ngrihen në këmbë dhe të kërkojnë brenda 2-3 muajve. Ju do ishit për 30 tetorin si ditë zgjedhjesh lokale thjesht apo ato ofertën e parë të metës zgjedhje për çdo gjë të mundshme në këtë dynjë? Ajo do të ishte më mira që të ishin zgjedhje edhe për president, edhe për para kupa deputet, edhe për lokale. Por unë i qëndroj dhe kësaj. Po, mund bëhen ato, mund të kenë një garanci ato që por ato, ato dhe mund mos të bëhen, me fjalë prandaj e mesme për bashkë, për mua zgjedhjet e 13 tetorit lokale dhe ti automatikisht ke të drejtë kërkosh zgjedhjet e përgjithshme. Përderisa popullet ju të mbështetin në zgjedhje lokale dhe vërtetoj akuzat e tua që kjo është lidhur me krimin, populli po emigron me fjalë sistemet janë të kapura, institucionet janë të kapura, drejtësia është e kapur, atëherë në mënyrë automatike me fjalë ti ke drejtë moralisht të pushtosh sheshët, edhe më shumë sepse ke edhe pushteti lokal, ke institucione se tani s'ke institucione, dhe të kërkosh në mënyrë të menjëshme zgjedhje të përgjithshme, të parakoshme, në mënyrë që të realizon sa më shpejt aspiratat. Lefter Maliqi, si do rreshtoj në eventualitetin e zgjedhjeve të parakoshme? Unë propozimi kujt liste, deputeti kujt zonës? Sigurisht unë kam qenë dhe e ke një vizion lojë, besoj. Po sigurisht unë kam qenë dhe jam i drejtë për drejtë, pavarësisht se nuk shikoj asnjëherë interesin personal dhe në opozitë i njëjti kam qëndruar, por e vërteta është që kjo nuk është me delir, nuk është me mendimasi, por në natyrën që kam një mbështetje në elektorat dhe sido që të jetë politika ka nevojë për ata njerëz dhe për mua dhe unë këtë jam i bindur. Okay. Në çdo lloj fushate që kam bër. Pra një mandat deputeti me fjalë kam në dorë në kuptimin e njerëzve të ndershëm, jo si këta që mblejnë e joshin votat gjithë merat. Që do të thotë, unë edhe në disa debate me disa aty kam thënë që koleg deputete kanë. Koleg deputet kanë thënë Qarku Berati dhe Shimajt. Pra njihet si historikisht Shimajt, edhe unë kam bërë deklaratë publike që për herë të parë Qarku Berati do të kalojë 4
e djatha e bashkuar, opozite bashkuar, dhe tre e majta. Njëkosisht dhe bashkia Berati dhe Kuçovës dhe Skaparit do t'jenë të djatha. Kjo për shkak të besimit, mbështetjes, vizionit, thjeshtësis që unë kam me ata njerës. Ndërko që mos harrojmë edhe një gjë, që në qarkun e Beratit, faktor është edhe figura e president Republikës, pavarësisht se ai është mbi palët, okay. Por ka një fuqi në Skapar dhe në Berat. A duket sikur e ka cënuar pak pozicionin e presidentit apo po bën atë që do duhet bënte presidenti Ilir Meta sipas jush? Unë besoj dhe mendoj me fjalë që ai është student i dhjetorit 90. Okay. Dhe shumë bukur që edhe atëherë mund të ishte arrestuar dhe djatha siç u arrestuan dhe disa të tjerë në atë kohë dhe është i pjekur në politik. Pra po ta shikosh ka një urtësi, këta urtësi e ka të fituar. Ka qenë 2-3 herë në hetim për të hequr imuniteti, është përplasur me zotin Nano, është përplasur me zotin Berisha, është përplasur me zotin Rama, pra ka një përvojë të madhe politike dhe ka ndryrë në momente eficiente. Ka është i vetmi që në 2008 në fut në grevë urie në parlament për të sistem të kalbur politik. Bashkë me Nard Ndokën, Ndrej Legjisin, sa tjerë. 5 deputet ishin të gjithë, apo 6 deputet të gjithë, dhe janë pasojët e këti sistemi. Dhe unë kam i besim që Zoti Meta ka një larpamësi politike, dhe po t'i veshëre në Rama me të gjithi natin, apo dhe Partijë Socialiste ka me Zoti Meta. Pse ka? Sepse Zoti Meta njef Partijën Socialiste. Ka qenë drejtuesi Freshit, bashkë me bashortën e vet, ka lidhjet e vjetra në Partinë Socialiste, i merr vota Partinë Socialiste dhe gjithë gangrena e kësaj rilindje të fashme është goditja e LSI-s. Bëri marrëveshje me Bashën 2017 vetëm për të goditur LSI-n, por s'e goditi dot. Dhe tani aktualisht nëse ajo me Berishën për të goditur LSI-n kërkon LSI-n, dhe, po sigurisht dhe tani kërkon sfumimin e LSI-s duke hapur panikun që s'ka më vota, i ka rënë të gjitha me radhë. Pra gjithë kjo qëndron bile Rama është gati të kalojë zgjedhje edhe nesër. Me fjalë, me kushtet që do Rama, por mos tjetë LSI-ja në koalicion me PD-n. Qartë, do thënë, PD-ja do zgjedhje pa Ramën, Rama do zgjedhje pa Metën i bje. Që kjo është, sepse pa LSI-n në kuptimin e emrit. Me gjitha të, okay. Unë po ja përgjigjen si shduhet, me fjalë, veprimet e Zotit Meta aktualisht, që ndrojnë bi palet dhe interesë, për interesat e vendit. Shmangu një konflikt të madh civil, unë kam qenë drejtues policie, e di shumë mirë që do të kishte konflikte civile, bile dhe me pasoja për jetën, ka pasur dhe në zgjedhje normale, kurse kësë radhe vetë thirje e presidentë Republikës, apo dhe disa faktore tjerë politikë, që shkoni me daulle, me def, me dajre, me klarinet, si në kone gjagjit, ka luon zgjedhje të qesharake, edhe as 15% zvotuan, i nëzori 20.6 KQZ, po këto janë qesharake. Tani si mund të vesh rezultat zyrtar KQZ? Si mund të vesh kryetar bashkinë Shkodër me 6%? Me 11%. A mendoni se bëri gabim Lulzim Basha që toleroi të konstituimi këshillëve bashkiak? Unë vala, sidomos Kavaja ishte episodi i çuditshëm për shkakun. Zgjati 8 orë protesta, sapo shpina protesta shkoi pala tjetër mori bashkinë. Sigurisht un them që djegje mandateve, mos futje në zgjedhje, mos pjesëmarrja në reformë territoriale 5 vjet përpara janë gabimet e opozitës. Por, akuzat e Bildit edhe të gjitha akuzat e tjera të faktura dhe nga opozita janë më së të vërteta për lidhjet e Ramës me krimin, me drogën e gjithë merat. Por, me gjithë këto lidhje që ka zoti Rama, unë jam i bindur që dhe me Ramën kryeministër, opozita e bashkuar, se nuk mund të mundoj dot njerëzit e ndershëm, e kanë kuptuar njerëzit përfundimisht, edhe unë që marr kontakte në Berat apo edhe këtu në Tiranë, i dëgjoj socialistët ndershëm, nuk e duan më. Me fjalë ka një faturë të madhe, njerëzit po largohen, nuk ka shpresë, nuk ka bërë asgjë, jemi 6 vjet mbrapa. Unë kam thënë pavarësisht se Berisha nuk është më me fjalë drejtuesi i Partisë Demokratike, por e kam thënë bashkoj shqiptarët, bashkoj fshatin me qytetin me rrugë, bashkoj kombin, dyfishoj pensionet, dyfishoj pagat e mësuesve, infermierëve të gjitha me radhë, lëvizën të lirë në Europë, u hapën me fjalë lëvizje në Shqipëri, NATO gjithë me radhë, kurse ky smat më prazgjë, ky thjesht rilindje. Në për qytete kryesore, fshatin e ka rruar, dhe për qytete prapë s'ka bërgje, paga si ka rritur, për kundrës një fatura, ndaj, kjo bërë 1 km 20 milion euro, që s'ka ndodhë në njërë një histori, apo dhe këto kullo që do bëjë për teatrin, tani, pse nuk e bën teatrin kjo aty ku është, 1 milion euro, 500 mil euro, qeveria, Ministria e Kulturës ta bëjnë teatrin, por do ta betonizoj komplet Tiranën. Do të bëjnë ato kulla 200 milion euro, 300 milion euro, gjitha me radhë. Pra këto janë me fjalë që babëzia e këtyre, sa të jemi të zhgrapim dhe edhe administrata sot, edhe administrata, unë e them, e kam thënë dhe them, që edhe administrata të votojë nesër, 8% nuk e voton
Partinë Socialiste. As policia nuk e voton, vetëm drejtuesi po ata rrinë frika na shantazhi na kërcënimet, presioni politik për vettingun. Okay. Por jam i bindur që as ata nuk kanë për ta votuar. Dakor, dakor, e tha Lefter Maliqi, nuk po e diskutojmë më gjatë. Zoti Maliqi, ju shoh më të bardhë se çprisja për datën 1 gusht. Po mendoj që jashtë përderisa qytetarët shqiptar janë të bardh dhe nuk po nxjihen dot në këto ditë dielli, po të një xhiro isha në me fjalë thjesht Moravajzat, 3 ditë, 4 ditë në plazheve të Zvajta, dhe isha në Dërmi edhe në Orikum kur kalova dhe i pash lokalet bosh. Njerëzit i marrin me vete ata pak që vënë ushqimin me vete për të vendur të kokë dhe atje çfarë ke? Ke një shturje të rinis. Këto 6 vjet ke një shturje të rinis. Edhe në blok të Tiranës të vesh mbas orës 12 një natës ju gazetarë shikoni, do shikoni fëmijët edhe nëpër këto plazhe luksoze në Jale kudo në Morin, do shikoni fëmijët e politikanëve të ish të drejtorëve të përgjithshëm, të ish drejtorëve të përgjithshëm, të biznesmenëve, ministrat gjithë me radhë, të cilët janë elita e re ekonomike. Janë me makina luksoze, me veshje gigante, me fjalë, me pije çatëm pur apo në një drogë në një gjë tjetër, dhe shikon gjuna, djem apo vajza, fukarenj, që janë dhe një pjesë edhe studentë, të shturur për shkak të pasurisë së këtyre, që nuk prindet e tyre i kanë pa punë, që edhe studimet mezi i bëjnë, me fjalë janë i kanë drejtuar të gjitha, dhe kjo është një shturje që po i bën ky Rilindas i famshëm që s'ka lidhje me Rilindasit e përmetit, me fjalë që po i shkatron edhe rinin shqiptare të ardhmen shqiptare, me fjalë mosha internetit themi ne, por këtu kemi vetëm mosha e bosave të qeverisë, ministrave, deputetëve, oligarkëve dhe të vjen keq për këtë vend kaq të bukur, me këtë natyrë kaq të bukur që këtë verë i la shqiptarët më të bardh që mezi prisnin që lëkura e tyre të paktën për një muaj të merrte ngjyrë tjetër. Pra si ston në Vlonjatët, këtë vit do jemi 12 muaj lango, pas 3 muaj orën e gangës. Po, jam dakord me ty dhe është për të qeshur fatikisht sepse edhe po të shikosh, për mua Shqipëria është një. Okay. Unë i respektoj Vlonjatët, i du Vlonjatët, ashtu siç dua dhe Shkodranën, Tropojanën, Durrësakt të gjithë me radhë, por çfarë ndodh? Ky kryeministër bën se dhe në Vlorës ka mbështetje, po ta shikoni. Është deputet i Vlorës. Po ta shikoni ky bën mbledhje qeverie, qeverinë e parë, mbledhjen e parë deri në Vlorë dhe me ti një gjithnjë i mbyll në Vlorë. Okay. Sigurisht Vlora Shqipëria. Pra Shqipëria është Tiranë, është Kukës, Tropoj, Shkodër, Berat, Korçë e tjerë me radhë. Pra jemi një, nuk ka dallime. Kështu që unë mendoj që do të ketë një reagim dhe vjeshta, e thash edhe në fillim, rënet e gjethjeve që do të jenë të bukura, do të shkëpusin dhe gjethjet e rilindjes së krimit me oligarkat dhe me krimin. A u rikujtua Lefter Maliqi që ky është emisioni i tij preferuar i mëngjesit? Sigurisht është kënaqësi sa mora telefonatën, është e dytë që vim sepse edhe mënyra e drejtimit, edhe mënyra e pyetjeve dhe këto të nëndeshmet janë shumë të bukura. Se s'ju ka ecur shumë gazetarët të gjithë. Janë shumë të bukura. Por në përgjithësi ka ecur, por kur ka provokime dhe kur gazetari mban hanë politike, vetvetiu reagon. Kurse kur sulmohem edhe unë politikisht në gazetari, me fjalë unë jam dakord me gazetarin. Kurse kur manan gazetari duhet të jetë i paanshëm. Më bënë një pyetje në një emision, edhe më thanë që me fjalë sikur politika apo gjyqtar apo të tjerë se mbajnë han me fjalë politike, edhe unë kam thënë mosu dukni të abiçëm sepse një ishte edhe një analizë ku dhe gazetarët profesioni tyre është pasurimi i realitetit. Një pjesë e mirë e gazetarëve nuk pasuron realitetin, krimet që ndodhin, lidhjet, korrupsionin, gjithë me radhë. Kjo është për shkak të lidhjeve me politikën. Pra interesave të veçanta. Nuk ka gjë më të bukur kur gazetarët ngacmohen si deputeti PS-s apo i PD-s apo i majorancës për interesat e komunitetit. Dhe kjo bisedë e këndshme ka të bëjë sepse ju bëni pyetje të drejtë për drejta për realitetin politik në Shqipëri. Lefter Maliqi miq, do e përcjellim me nderimet e rastit dhe sigurisht do rikthehemi pas pak. Zoti Maliqi, faleminderit dhe ju uroj një gusht të mbar. Ishte e kënaqësi dhe inshallah gushti tjetër të jetë edhe më ngjyrë mjalti për shqiptarët. Ngjyrë Brazili do jetë.